bojke, bojke, çka po di unë, tu que ta, kja ka nis me kajt, ti po më para gjykon, ti po tu bo filma. Edhe shu e thash, çka ki? Kallëzon pse po kon? Çka të thash? E vërteta ka njëherë dhem. Vallaj, as nuk e shoh veten që kum bo as edhe një gabim. E me limin qa bo? Jo sa. Me limin e hina në dhomë, i mora tishat se dishta me shti n'maqinë, e nxuna të fol me doqën edhe me limin, kjo po m'bullizon e vërtet, po jo marrë vlla se s'ta la rrenën, le ma hapsiren, le ma hapsiren, t'lutna. Ani de veç qetëso, veç mos shpif, se s'ta lejoj, mos shpif. Më thu mu unë viktimizuna, po në këtë rast nuk, unë po shoh viktimizimin ka ona jote, nuk po shoh ka ona jem. Se s'ken fjalët që është në radhë parë nuk i thash, se di, nuk ja thash. Ai ka bo dhe ma herët shtu sene të mdhaja dhe ma dhe dje ka bo shumë të madhe, sipas jo mendimit. Jo si ka bo ma herët, vallaj. Sipas mendimit tem shumë e madhe ke qajo që ka bo dje. Edhe, edhe sot u mundu po s'ja leva. Ke, e njëta të bërtit, po në kesh atje. Po s'ja lash, se pse? Qetësohu ma se sa, as nuk të thash fjalë të reja, as nuk të thash diçka për mu çudit, as nuk qajta. Për çka je ka e merr këtë reagim? Mendon se njerëz janë budalle hajnë barja? Mendon se njerëz s'i kanë pa bisedat a? A mendon që reagimi jot ndryshon diçka prej fjalëve që i ki folë?